Shtetja Ushtarake Defender Europe 2021 në kuadrë të Aliancës Veri Atlantike. Pjesëmarrës në këto stërvitje janë edhe ushtarët e Republikës së Kosovës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në një postim të bërë në rrjetin social Facebook ka njoftuar se në këto organizim demonstrohen aftësitë ndërvepruese të shërbimeve me ushtritë partnere të NATO-s. Me dislokimin që ndodh për herë të parë që prej luftës së dytë botërore në Europë, do të demonstrohen aftësitë ndërvepruese të Shteteve të Bashkuara me ushtritë partnere të NATO-s për sigurinë në Ballkanin Perëndimor dhe rajonet e detit të zi, ka shkruar Rama. Edhe kryetari i AAK-s ka thënë se Kosova ka arsye për qenë krenare me pjesëmarrjen e ushtarëve të saj në një operacion të përmasave të tilla për herë të parë. Njësia e FSK-s që po merr pjesë do të certifikohet për kapacitetet aktuale operacionale. Ndjekim në vazhdim një deklaratë të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Kjo stërvitje është shumë më tepër se sa një moment i rëndësishëm I të gjithë punës për bashkët në funksion të rritjes dhe demonstrimit kapaciteteve tona, sepse besoj që kjo stërvitje është edhe një tjetër pikë e rëndësishme në ngjitjen e mëtejshme të marrëdhënieve tona në pikën më të lartë. Ndërkohë nesër në Kosovë dhe Shqipëri do të qëndroj komisionari për zgjerim i Bashkimit Evropian Oliver Varheli. Ai ka qëndruar dje në Beograd, ndërsa sot zyrtari Evropian do të qëndroj në Bosnjë Hercegovinë, Malë të Zi dhe Maqedoni të Veriut. Gjatë vizitës së tij në rajon, Varheli do të bisedojë me zyrtarët vendas për pandeminë e COVID-19 dhe mbështetjen e BE-s në këtë kontekst, thuhet në njoftim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka pranuar letërurimin nga kryeministri i Mbretërisë së Tajlandës Prayut Chan-o-cha, general në pension i cili ka shprehur urimet për formimin e qeverisë së re. Në letër theksohet se kryeministri tajlandez beson që marrëdhëniet e përzemërta ndërmjet Tajlandës dhe Kosovës do të forcohen edhe më shumë për përfitime të përbashkëta të dyja shteteve. Kurti ka pranuar letër urim edhe nga homologu i tij holandez. Sot pas ditë në Kosovë arrin 4.680 dozat e vaksinës Pfizer të cilat janë darë Kosovës nga Bashkimi Evropian si pjesë e pakos së ndihmës që BE-u ka bërë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënës i Ministrisë së Shëndetësisë Faik Hoti në emisionin aktual të Rtk-s. Ai ka bërë të ditur se nga nesër vazhdon vaksinimin në vend. Ne kemi marrë itinerarin e ardhjes 4.680 dozave të vaksinës Pfizer që janë pjesë asistencës që bën Bashkimi Evropian për shtetet e Ballkanit Perëndimor, ku përfituese është edhe Kosova dhe në bazë këtij orari faktikisht këto vaksina pritet të arrijnë sot pasdite, ndërsa nesër planifikojmë që të vazhdojmë me procesin e vaksinimit aty ku është përfunduar. Do të thotë e dini që 24.000 dozat e para që kanë qenë të siguruara përmes mekanizmit COVAX faktikisht janë shpenzuar dhe me ordin e këtij kontingjenti të Bashkimit Evropian ne parashikojmë që nga nesër të fillojmë rivaksinimin duke filluar prapë me personelin shëndetësor si kategori më e ndjeshme dhe si aset jonë më e rëndësishëm në luftën kundër COVID-19, për të vazhduar pastaj me kontingjentet e tjera që pritet vinë edhe në ditët me jem, duke e shtrir procesin e vaksinimit nga grup moshat më të vjetra në drejtim të atyre që janë më të reja. Sigurimi i vaksinave duhet të jetë prioritet për qeverinë e Kosovës, kështu thot deputetja nga radhët e opozitës Albena Reshitaj. Megjithatë, sipas saj, menaxhimi i pandemisë është betejë për bashkët e të gjitha partive politike. Fillimisht lejoni të them që menaxhimi i pandemisë është betejë e jona e përbashkët e të gjithëve. Prandaj konsideroj që janë dy çështje të rëndësishme që ne duhet të shohim, mos politizimin e menaxhimit të pandemisë nga të gjithë krerët politik e para. E dyta, një fokusim i madh i qeverisë të Kosovës në menaxhimin e pandemisë. Nuk ka prioritet më të madh këto ditë se sa menaxhimi i pandemisë Republikën e Kosovës, por edhe sigurimi i vaksinave për gjithë qytetarët e vendit të cilët kanë nevojë të vaksinohen.
Në oborrin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, edhe gjatë së martës ka vazhduar testimi për COVID-19. Edhe pse ditë pushimi, qytetarë janë parë të interesuar për të kryer testimin. Numri i përgjithshëm i rasteve pozitive është 105.636 raste dhe 2187 raste të vdekjes. Ndërka që numri i përgjithshëm i të shëruarve është gjysej 95.466 raste, e numri i rasteve aktive është 7.983. Shoqata gastronomëve po kërkon nga qeveria lirim të tërësishëm të masave, respektivisht fillimin e punës së sallave të dansmave dhe diskotekave gjatë sezonit të verës. Veton Zuka, antari bordit të shoqatës së gastronomëve, tha se ekzekutivi duhet të reflektojë në këtë aspekt, pasi u dëshmua që ata nuk kishin vatra shpërndarjes së virusit. Numrat veç po shifën që kanë ra, edhe njëherë po vërtetohet që nuk është vatër e shpërndarjes gastronomia, sepse tash na jemi të punu deri në ora 10, edhe numri është shumë i vogël, që është shumë lajmë i mirë, mirë po edhe njëherë duhet me potencu që nuk është vatër e shpërndarjes. Shku që na realisht tash veç presëm për qeveris me reflektu në këtë drejtim, edhe me bo hapje totale, ose hapje në kuptimin e orarit dheri në 12, si normal me distancë edhe me higjien për kotë se që ka e lypi kështë përja. Vazhdojmë edicionin e lajmeve me informacionet të tjera të ditës. Në komunin e Kamenicës, në esër pritë edhe njësë mësimi alternativ për mbi 400 dëndzënës. Ky ka qenë lajmi që është bëri ditur nga Ministri i Arsimit. E me gjitha të kryetari komunës e Kamenicës, Qëndron Kastrati, thot që nuk do të tërhiqet nga reforma që ka nisur. A i e quan vendimin e Ministrisë sjellje të papërgjeshme dhe tendencioze që si pas ti synon të pengoj reforme nisur në Arsim. Kjo nuk është një avantur që unë i kom hy edhe të provoj apo bën, asë po bën. Dhe me thonë është jëmë thëllësisht i bindur që kjo është një drejtë dhe domosdoshme nëse dëshirojmë rregullu arsimin Kosovë. është një sjellje papërgjeshme, është tendencioze që mundohet me pengu reformën në komunën e Kamenicës, në veçantë i riorganizimin e rrjetit shkollave. Në fund, dhe me thonë edhe për brenda vendimit, ajo nuk e ka saktësu, ose nuk ka të drejt me saktësu se si bëhet organizimi, se ajo është kompetencë e komunës, po një prirje për me ndërhyjnë kompetencën e komunës. Si dhe qoftë, ministri a i ka kompetencat e soj, edhe unë eftoj që ti qëndroj vetëm brenda kompetencave dhe mandatit soj. Brigada djarfikësve në Prishtinë po përballet me mungesë të stafit, sidomos në kohë pandemie. Vezir Berisha Zjarfikës thot që me knaqësi e ushtron këtë profesion dhe është në shërbim të qytetarëve. Ai tha se dita ndërkombëtare e zjarfikësve i gjen ata me kushte jo të mira të punës dhe mungesë të stafit, nga si një pjesë e tyre tashmë janë pensionuar. Si është, është nasib me qenë zjarfikës, mirë po një gjëgjenca institucionës që janë të navoneve është shumë e shtije, shumë e rranë. E vështirë shumë, punë e zjarfikës vetë, që zjarfikës shumë punë e shtirë, shumë punë e rranë, që ndo sakrificë, do mund, mirë po me përkushtim dhe vëllet punë e bajë. Mirë po probleme që kemë hasur dhe që jenë aty të cikë për shdo herë, jo vetë mund për shdo kush, është mëngesa e stafit, mëngesa e punëtorë që jenë shumë pak. Si në mos tash për shumë në kohë pandemisa, se kanë cikë kolektirë, kanë shu punën e kanë e ndalë penzionet, shumë rase tjera, jenë stafi shumë i mangtë, kena mëngon shumë në pengon shumë punë. Të ndëruar shikues, ishte kjo të rra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.